Në vitin 2013, Edi Rama vjen pushtet me premtimin që do t'ulte çmimin e energjisë elektrike për konsumatorët familjar dhe për biznesin. Në 2015, vetëm një vit më vonë, ai realizon rritjen më të madhe të çmimit të energjisë elektrike për të dy kategoritë. Sot Shqipëria ka çmimin më të lartë të energjisë elektrike në rajon me përjashtim të Malit Zi. Në raport me fuqinë blerëse, Shqipëria renditet e 21-ta në Evropë. Duke lënë mbrapa, pra duke patur çmim më të shtrenjtë të energjisë elektrike, vendet të zhvilluara të Bashkimit Evropian si Gjermania, Franca, Holanda, Suedia, Anglia e tjerë. 88% e familjeve shqiptare dhe 100% e bizneseve sot paguajnë më shumë energji elektrike. Një familje shqiptare paguan mesatarisht 64.000 lekë të vjetra në vit më shumë. Bizneseve u shritur çmimi me mesatarisht 20%. Fashat të caktuara të bizneseve shkojnë në rritje të çmimit nga 35% deri në 40%. Sipas raportit të fundit të Bankës Botërore, sondazh anketim mindërmarrjet, 43% e kompanive që operojnë në Shqipëri e cilësojnë furnizimin me energji elektrike si pengesën kryesore të të bërit biznes. Kjo shifër 7 vite më parë ishte vetëm 20%. 52% e kompanive deklarojnë që kanë një gjenerator, sepse vuajnë nga ndërprerjet e shpeshta dhe tensioni i ulët i furnizimit të energji elektrike. 18.6 ditë duhet sot një biznesi për të lidhur në rjet, në një kohë që 7 vite më parë kjo shifër ishte vetëm 10 ditë. Biznesi shqiptar vuan nga sistemi i energjisë elektrike. Sot për llogaritet, sipas raportit Bankës Botërore, që 2% e prodhimit të ekonomisë shqiptare humbet si pasojë ndërprerjes së furnizimit me energji elektrike. Është afërsisht një shifër rreth 200 milionë euro në vit. Një shifër e stërmadhe, po të mendojmë që vetëm 100 milion euro qeveria shqiptare ka dhënë ndihmë reale për biznesin këtë vit për të përballur me pandeminë.